Mirë, jemi tani së bashku në diskutimin pikërisht në hapësirën që japim edhe panelistëve sa i takon temave të ndryshme diskutimit, por çka është rëndësishme për ditën e nesërme është pikërisht ndeshja, nëse ndalemi tek sporti, e referohemi konkretisht të ndeshjes me Andorrën. Në fakt, unë nuk jam i njohës i mirë i futbollit, tani më e kam deklaruar me këtë gjë, por mund ta ndjek shumë mirë me zemër dhe me emocion kombëtar. Kam kënaqësinë që të diskutoj në këtë çast në studio me një ndër ikona në fakt të gazetërisë së sportit, gazetarin sportiv, zotin Deprimet Hasani. Përshëndetje, Kënaqësi. Përshëndetje, Armal, mirë mbrëma. Kënaqësi t'ju kem në studio. Kënaqësi edhe për mua, sepse e ndjek këtë ekran dhe më vjen mirë që për herë të parë po flasim për sportin në studion tuaj, për kombëtaren që është gjëja më e dashur për çdo shqiptar. Optimist kam përshtypjen për ditën e nesërme. Optimist jam jo vetëm unë, por mendoj që duhet të jetë vetë skuadra së pari, sepse nëse janë ata, natyrisht jemi edhe ne. Pasi çdo gjë fillon nga skuadra, nga ekipi kombëtar, nga djemt, nga trajneri Silvinjo. Dhe besoj që nesër nuk do të luhet thjesht me këmbë, do të luhet me zemër. Sepse është shumë e rëndësishme që kombëtarja të jap maksimumin, pasi është ndeshje ku vendoset fati, jo thjesht për botrorin, që duhet jemi korrekt, por fati për vendin e dytë, natyrisht që nëse kemi rezultat pozitiv që pretendojmë gjithë me Andorrën, dhe kuptohet duke pritur e rezultatin e Serbisë në Angli, unë them që do t'jetë një shkëndi tjetër për ëndrrën Kuqezi, që do të guxojë njëherë për të vazhduar rrugtimin drejt botrorit. Historike do të ishte në fakt. Historike është sepse ne dy herë kemi provuar të luajmë në finalet e kampionatit evropian, 2016 dhe 2024. Unë një vit më parë isha prezent në Gjermani dhe kuptova se sa e rëndësishme është një garë, një kualifikim në një kompeticion të tillë. Dhe sa rëndësishme është kombëtarja për shqiptarët, e vetmja gjë që i bashkon, sepse ne shpeshherë për fat keq i shohim shqiptarët e ndarë. Kur është fjalë të stadiumit dhe të kombëtarja, të gjithë janë bashkë. Sepse simboli Kuqezi, mendoj që është gjëja më e çmuar që ne kemi, është një pasuri kombëtare, kombëtarja, është aset. Dhe si e tillë, kur ka ajo rezultat, natyrisht që të gjithë ndihemi mirë, jo vetëm ne të sportit, gazetaria sportive. Unë e kuptoj edhe kur ecin rrugë. Edhe tani që po vija këtu, takoja njerëz rrugës dhe thonin si do dalim nesër? Pra pyetja e parë është si do dalim nesër? A duket pyetja e parë që u bëra unë fakt. Si do dalim nesër? Unë them që duhet guxojmë për 3 pikë. Nuk ka rëndësi shumë në mënyra se si do të luajmë, unë mendoj që nesër futbolli është më i rëndësishëm në matematikë, në aritmetikë, se sa në spektakël. Pra djemt duhet të guxojnë që të marrin 3 pikët, edhe me gjysmë goli, vetëm të marrin 3 pikët. Është shumë e rëndësishme. Pasi ne ruajmë vendin e dytë, natyrisht thash nëse Serbia bën një hap fallc në Angli, por që gjithsesi kemi edhe një mundësi tjetër, por që është një dritare e vogël pastaj, përballë Anglisë 3 ditë më pas, me datë 16 në Tiranë. Sigurisht, çka në fakt ka dhe një interes të jashtëzakonshëm, por në fakt interesin e shumë do ta tregojmë në mbështetje edhe ditën e nesërme. Natyrisht që nesër është ajo ku vendoset pak a shumë edhe piketat, vendosen piketat për ekipin tonë, pra thash që Andorra duket e lehtë në letër, por nuk është shumë e lehtë. Edhe trajneri Silvinjo sot në konferencën për shtyp para pak çastesh deklaroi që Andorra nuk është më ajo e para. Pastaj ne kemi një kujtim të hidhur me Andorrën, më shumë se 20 vite më parë, kur edhe trajneri Domollari u shkarkua pikërisht nga ai rezultat. Nga ajo humbi me Andorrën, pavarësisht se në CV-n e përgjithshme ne kemi epërsi ndaj Andorrës. Por mos harrojmë që e tha dhe trajneri që Andorra i shkaktoi vështirësi dhe Anglisë, fitoi me rezultat shumë ngushtë, arriti të barazonte me Letoninë, dhe Serbia vuajti. Pra, nuk është një ekip i lehtë. Pra nuk duhet parë gjithmonë me syrin e një kundërshtari të themi që të menaxhueshëm. Megjithëse vetë futbolli ka surpriza, por edhe në këtë rast duhet të tregojmë kujdesin maksimal. Në historinë time, në karrierën time si gazetar, kombëtarja për fat keq ka patur një përvojë jo të mirë kur ishte fjala për ndeshjet që i duheshin. Pra ndeshjet që vendosi fati. Ne edhe me ishujt Faro nuk arritëm të fitojmë, pra ju e mbani mend, edhe pse u kualifikuam me vështirësi, me shpirt të bardhëm u kualifikuar, sepse ishim në Moldavi, pastaj këtu, fal atyre 2 barazimeve, arritëm të kualifikohemi, por me frikë, deri në vashëllimin e fundit gjyqtarit. Pra kombëtari në është skuadër shumë e mirë, por ka ndonjëherë një ngërç. Cili është ai? Që në momente kur i duhet, e ka vështirë ta marrë atë 3 pikshin. Pavarësisht kë ka përballë. Përjashto, fitoren historike me Serbinë, që unë e konsideroj një fitore të madhe, një fitore për gjithë shqiptarët, për shumë rrethanat e një vendi fqi, rrethanat politike, rrethanat nacionaliste, shumë gjëra tjera. Pra, në atë moment i duheshin 3 pikë dhe i mori, i duhej një fitore dhe
Leskovc arriti ta marrë kombëtarja dhe për këtë unë e duar trokas për atë që bëri. Mbeti në histori. Ajo fitore ka mbetur në histori nga ato fitoret për vitrinë të kombëtarës të rralla, që unë i kam ndjekur në shumë vite, dhe atë ndeshje vendos në kryet vitrinës. Pra atë gol që bëri Manaj, që e përshëndes dhe e falenderoj, që i gëzoi shqiptarët pas atij dëshpërimi që u dha me penaltinë e humbur. Fakti ishte një gëzim edhe jo i vogël, ishte i shtrirë në kohë se festa pase u zgjatë dhe u morëm gjëre gjatë edhe ne si media më pas edhe me atmosferën që krijua në Tiranë. Nëse referohemi skemas konkrete, pra aspektit praktik, ku duhet ti, po e them kështu popullor, që i varim shpresat? Duhet i varim shpresat e sulmi, sepse duhet të sulmojmë. Natyrisht që mendoj që do të ruhet pak a shumë bosht i informacionit që ishte në kundër Serbisë, sepse në fundit ai informacion të solli dhe fitoren. Duhet patjetër të kemi mentalitet sulmues, natyrisht duke u mbrojtur, sepse në një kur thonë mbrojtja më e mirë është edhe sulmi. Duhet dim edhe të godasim, të sulmojmë, por edhe të dim të mbrohemi. Dhe natyrisht duke zgjidhur qoftë me krahët, që ne i kemi shumë të mirë krahët, por duke shfrytzuar dhe shtatlarësinë e Manajt apo të Brojës, ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe të arrijmë pra të finalizojmë. Është shumë e rëndësishme finalizimi atij dhe nëse ne shënojmë shpejt, është edhe një çlirim psikologjik i skuadrës që ne mund të bëjmë përballë Andorës. Nëse ne vonojmë golin, pastaj ngarkohemi psikologjikisht dhe ngarkesa psikologjike është në dëm të skuadrës tonë dhe në dëm të ekipit tonë kombëtar. Kështu që është shumë e rëndësishme që ne të bëjmë presion që në fillim. Të duket sikur ne luajmë në Tiranë, jo atje. Është shumë e rëndësishme. Skuadra është stërvitur në Barcelonë, para sot ka mbritur në Andorë, ka patur një konferencë shtypi trajneri Silvinjo dhe kapiteni Gjimshiri, të dy kanë qenë të kujdesshëm deklaratat e tyre. Natyrisht të dy kanë deklaruar që ne duhet ta fitojmë ndeshjen, duhet marrim 3 pikë, por kanë dhënë dhe ato ndryshime që ka kundërshtari, ka në rritje, Andora ka në rritje. Pra është një skuadër që tashmë nuk është shumë e lehtë për ta mundur. Dhe duhet të tregojmë shumë të kujdesshëm me këta që në letër duken më të lehtë ndonjëherë, sepse ne nuk duhet ta marrim lehtë, duhet ta marrim më seriozisht se sa me një ekip që është më i fortë. Se zakonisht në praktikën e kombëtares, ndeshjet më të mëdha kanë bërë të bukura. Edhe më aq sa ju e njihni futbollin me ekipet e mëdha. Pra, ndërsa kur është fjala për ndeshje, ndoshta një neglizhencë e vogël bën që pra nuk duhen neglizhuar, duhet të jemi një skuadër shumë e përgjithshme nëse na ndor. Nëse si me një vëmendje për gjithë ata që ndjekin pak futboll, por edhe formën alternativa, të cilat janë pikërisht në rrugëtimin që ne duam të bëhemi pjesë e botrorit. Pra ne duam patjetër fitoren? Ne na duhet fitoria. Ne jemi në vend dytë, jemi 1 pikë para Serbisë. Na duhet fitoria për të shkuar, nëse Serbia humb flasë në Angli, për të shkuar 4 pikë dhe nuk sheh më se si del Serbia ndeshjen tjetër. Pra, është pak e rëndësishme se si del ajo në ndeshjen e fundit me Letoninë. Pra, është shumë e rëndësishme. Një fitore nesër e jona dhe një rezultat negativ, pra, po përdorim skemat, flasim për këtë skemën, variantin e parë që na pëlqen edhe neve që ta diskutojmë, sepse pastaj që flak kemi edhe variante tjera që nëse do të bën në mrekulli Serbia në Angli, pastaj ose ne nuk shkojmë mirë me ndryshojnë gjërat, se futbolli ky është edhe fat, nuk është. Por urojmë që mos të jemi në surprizën negative. Diskutojmë për këtë surprizën pozitive dhe pastaj ndeshja me Anglinë natyrisht është e rëndësishme se ndeshmi përballë kokës grupit, përballë një Anglie të madhe ku shqiptarët gjithmonë e kanë parë Anglinë, e kanë respektuar, kanë ditur ta respektojnë si djepi futbollit, shpiksja e kësaj loje magjike tashmë në gjithë botën. Por nëse ne arrijmë pra që të kemi këtë variant, që të marrim 3 pikë dhe të kemi një rezultat negativ të skuadrës serbe, atëherë ne do të thotë që jemi të dytët dhe kemi siguruar play-offin, duhet të theksuar për teleshikuesin. Pra ne nuk kualifikohemi nëse fitojmë nesër. Ne sigurojmë play-offin. Play-offi pastaj ka një malore tjetër. Që duhet kesh do të bësh 2 ndeshje me të dytat, me vendet e dyta që janë të grupeve tjera dhe duhet kesh 2 ndeshje. Gjysmë finale. Edhe nëse i fiton ata, je në botrojë, u luan në disa shtete, pra në kontinentin e largët, mijëra kilometra larg, ku do të jetë edhe në Amerikë, edhe në Kanada dhe Meksik. Pra është shumë e rëndësishme që ne ta vijojmë rrugtimin tonë, jo ta mbyllim me Andorën. Pra me Andorën mund të kalojmë një test dhe mund të sigurojmë play-offin, por pastaj duhet të mobilizohemi jashtëzakonisht për 2 ndeshje zjarri do t'i quaj unë me ndeshjet e play-offit. Janë 2 finale të mëdha për të shkuar në botror për herë të parë, nëse ndodh. Por unë them që 2 herë kemi shkuar në Europian. Ka ardhur momenti
për të provuar ëndrrën e botrorit. Uroj shumë që t'jetë kështu. Ndërkohë, tani më pëlqen kjo pjesa që do të ngacmoj paksa. Në syrin tuaj edhe në kuadër të optimizmit që kemi para ndeshjeve, por edhe nëse bën një analizë të ftohtë për edhe si njohës i mirë i futbollit, si do vlerësonit Silvinjon? Silvinjo ka patur ulengritjet e tij, por unë mendoj që një trajner, ashtu si për ty është emisioni i mirë, që është tregues që ti je gazetar i mirë, edhe për Silvinjo rezultati është treguesi i një trajneri se si është. Unë në këndvështrimin tim gjithmonë kam pas respektuar Debiazin. Edhe si profesionist, edhe si emër, por edhe si një njeri popullor që arriti në Shqipëri të bëhet një figurë shumë e dashur. Unë e kam marrë Debiazin e kam çuar në Peshkopi për shembull. Kemi kaluar një ditë paharruar mes ne shqiptarizume bëm Gania Bazi me humor. Po, e bëm Gania Bazi, po edhe Silvinjo tash është edhe Silvinjo me banim në Lushnjë, me pasaportizim në Lushnjë. Po edhe Silvinjo është një figurë e dashur, një figurë që bashkon, nuk ndan, por thash që dështimi i Ligën e Kombeve ja uli pikët Silvinjos. Kualifikimin evropian e ngjiti Silvinjon, por dështimi i Ligën e Kombeve e zbriti pak. Tani është momenti i artit i treta e vërteta. Nëse Silvinjo arrin pra të zër vendin e dytë dhe të sigurohen për play-off, unë them që e ka bërë detyrën. Se në fundit një trajner që vjen duhet bëjë një gjë më të mirë se sa tjetri. Dhe unë them që nëse ai e siguron vendin e dytë dhe jemi në play-off, e ka bërë detyrën. Nëse guxon dhe e kalon dhe play-offin dhe shkojmë në botror, pastaj unë them Silvinjo je i pari. Je më i miri. Atëherë jemi në këtë pikë. Zoti Mesani, kur koha ecën shpejt, do thotë që ka kaluar mirë. Kështu është teoria? Patjetër. Kemi mbërritur në fund, falenderoj shumë. Ishte kënaqësi. Do të vjojmë tani me të tjera zhvillime. Unë uroj shumë që nesër ne të kemi fitoren dhe së bashku në vim do të jemi sërish në studio. Vërtet me një analizë ndoshta edhe më të thellë, sepse koha ndonjëherë kur jeni në transmetime direkte në televizion informative është edhe më reduktuar. Më shumë se kushdo unë ta besoj. Sepse jam vetë pjesë e televizionit dhe koha vrapon nuk ecën, sidomos tek ju. Kështu që Andi ma beson, Andi Kapxhiu. Andi po, më së tepër dhe përshëndes.